Tjetra, çfarë nuk u tha për miliardat e për historitë surreale që do t'i kushtonte me demek Shqipëris ky spostim për t'i bërë qefin arabve, ndërkohë që, si që pac, nga studimi i kompanisë, faza e parë, që është faza që praktikisht bën zëvendësimin e portit, është 390 milion euro. Një shifër absolutisht e arsyeshme, ku 46% të vlerës investimit do ta kontribuojë qeveria e Shqipërisë dhe 54% presim të jetë kontribut i kompanisë që do të fitojë garën ndërkombëtare. Dhe këtu tek dhe ndërkohë besoj që i uran sy atyre që na ndjekin, po nëse si uran sy, po ja u çoj unë në sy, Eriku kishte një fjalë të pist në prezantim, PPP. Pra, edhe në këtë rast, do të zhvillojmë një proces në partneritet publik-privat, sepse PPP-t nuk janë akte kriminale, nuk janë as formula korruptive, por janë formula ekonomike të cilat, kur natyrisht bëhen me transparencë dhe bëhen duke parë interesin e publikut, funksionojnë në favor të publikut. Kur bëhen si a formula e skanerave të hyrjes dhe daljes së kamionve nga gjithë pikat e Shqipërisë, atëre bëjnë që publiku të paguaj kusuret cilat nuk i ka. Thënë kjo, të gjithë të ftuarve këtu nga vendet tona partnere dhe mike natyrisht, sepse gara do t'ite hapur, por dihet se kush nuk mund t'hy në këtë garë. Ne këtu presim kompani nga vendet mike dhe partnere, për këtë arsye e shikoj me shumë kënaqësi këtu praninë e përfaqësuesit më të lartë të qeverisë holandeze, ambasadori holandez, ambasadori italian, ambasadori japonez, ashtu si kundër përfaqësuesit të ambasadës zonës ambasadori Shtetet Bashkuara, dhe po ashtu ambasadorit britanik. Ne do të mirëpresim me krahapur dhe do t'i ofrojmë të gjithë informacionin, do të garantojmë transparencë të plotë për të gjitha kompanitë që do të vinë nga Bashkimi Evropian, nga Mbretëria e Bashkuar, nga Turqia, nga Lindja e Mesme dhe natyrisht nga Shtetet e Bashkuara.